frustrim në Bashkimin Evropian, ndërsa një tjetër prodhues njofton vonesa të dërgesave me vaksinat e koronavirusit. AstraZeneca tha se për shkak të një problemi në prodhim, numri i dozave të disponueshme në muajt e parë të vitit do të jetë më i ulët nga të shpritej. Për Bashkimin Evropian kjo është një goditje e re pas ngadalësimit të fushatës së imunizimit për shkak të një reduktimi të dërgesave nga Pfizer. Komisionerja Evropiane e Shëndetësisë u shpreh zgënjur për lajmin. Komisioni Evropian dhe shtetet anëtare kanë shprehur pak kënaqësi të thellë lidhur me lajmin. Ne kërkuam për përmbushjen e plotë të planit të dërgesave, mbi bazë të së cilës shtetet anëtare duhet të planifikojnë programet e vaksinimit. Përfaqësuesit e AstraZenecas nuk kanë konfirmuar publikisht se në çmas do të jetë reduktimi, por burimet të BE-s than për agjensinë e lajmeve Reuters se dërgesa do të reduktohen në 31 milion në 3 mujorin e parë, 60% më pak se 80 milion dozat e premtuara. Vaksina e zhvilluar nga Universiteti i Oxfordit dhe AstraZeneca nuk është aprovuar ende nga Regulatori i Bashkimit Evropian EMA, por pritet të marrë dritën në jeshile në fund të muajit, duke i hapur rrugën shpërndarjes së vaksinave. Lajmi për vonesa u prit me shqetësim dhe kritika rreth vendeve të bllokut, të cilat janë shumë prapa me vaksinimin, krahasuar me Izraelin, Emiratet e Bashkuara Arabe, Britaninë e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara. Autoritetet austriake i cilësojnë vonesa të papranueshme. Italia dhe Polonia kanë kërcënuar me aksion ligjor. Megjithatë, zyrtarët e lartë të BE-s ende shpresojnë imunizimin e rreth 70% të popullsisë së bllokut deri në verë. Vaksina e prodhuar nga AstraZeneca është pjesë e COVAX, ku ka varur shpresat edhe Shqipëria.